Pak ditë më pare, Leonora Toçi 24 vjeç, u vra nga bashkëshorti i saj Luzim Toçi 30 vjeç, krimi ndodhur në Itali. Ngjarja tragjike ndodhi mëngjesin e 9 tetorit në San Felice në provincën e Kasetras në Itali. E ku kanë kaluar 4 ditë nga kjo ngjarje, Mehmet Gjura, babai e Leonorës, në një intervistë për gazetarin Tonen Verdoçi akuzon krushkun dhe krushkën e tij, prindërit e Luzimit për krimin e rënd. Në vijim të komunikimit me Mehmet Gjura, shprehet se krushku i tij ka borx gjakun e vajzës dhe për këtë ai thotë se i ka çuar edhe fjalë. Jo, ai mos më ka luajt asnjë haber mi fjalë, sonë prata 3 ditë. E pratëm, si mos zakoni që kemi na dibron mi fjalë, se na respektim hale kanonin ku i thonë. Po, ai s'më luajt asnjë haber. Kita e, a për brinat për drejt me bërni këtë punë, a për si që ka bërë. Unë ja këmë duhet një haber. Çfarë haberi i ke dërguar? Unë i këmë thonë që mi vjetë që të hajë në ketë keshën, sëtën i mi vjetë në ketë gjekën në filës më renda. Në vijima i ka një lutje nda e shtetit shqiptar. Unë kërkej nga shtetit shqiptar, nga ambasada, të më në më e së jëmë copë nga qeshtja ekonomike. I këmë rrët me hale, me teleshe, me kreta, për mu jetë socialit ali, se unë s'kum të bëj. Se unë s'kum buk me hangër, jetë marë sosën e të bje këton. Për mu jetë mu varros një tali, me qeshtje ekonomike. Ndërko edhe daja i 24 vjeqares që mbeti viktim, kërkon nga shtetit të ndërhy edhe të mundësoj këthimin në Shqipëri të trupit të pajet të Eleonorës. Dhe kërkoj nga ana ambasadës, për shpërtimin e procedurave të sjelljes së kufomës nga Italia. Se nuk i jati i gocës nuk ka mundësi me vazhdu me kërku këto punë. Se është i pamundshëm. Nuk ka mundësi ekonomike, është për tokë. Pra ne kërkojmë të përshpejtohen procedurat nga ana ambasadës, që të na sillin kufomën sa më shpejt se ne vazhdojmë morta ditë për ditë. Që 5 ditë ka që kemi hapë mortën dhe dhe vazhdojë dhere sa të vi kufoma. Pra ne mundësisht sa më shpejt e sa më mirë se ne s'kemi mundësi.